E kemi punuar kulaçin, e kemi shtruar në një tavë. Tani kulaçin e kemi vizuar me pirun, e kemi shpuar në disa vende, e fusim në furrë, e pikim temperaturën 325 gradë për rreth 25-30 minuta. Kulaçi është pjekur, e kemi nxjerrë nga fura, tani e kthejmë përmbys, e mbulojmë me pecet, e lëmë të ftohet. Tani marrim dhe coptojmë kulaçin në pjesë të vogla në tepsi. E kemi përsheshur kulaçin, e kemi prapur në një tepsi. Tani e marrim e fusim në furrë sa të arrijë një theke të lehtë. Për sot do bëjmë gjel deti vendi të mbushur me pshesh. Kemi marrë gjelin, e kemi pastruar, e kemi marinuar me kripë dhe me vegeta. Dhe fillojmë të përgatisim pshesin që të mbushim gjelin e detit. Kemi vënë pak gjalp të tretet. Kemi grirë edhe një qep të vogël. Dhe ka u disën deri sa të marrë atë ngjyrën e lehtë të artë që neve duam. I kemi edhur pak ujë, e lejmë sa të zjej qepa. Si që zjen ujë me gjalpin dhe me qepën, i jedhim edhe pak në jazëm ose dhe jazëm. Edhim pak kryp edhe edhim një pjesë të kulaçit të pekur në furrë. I ka ardhisim së bashku, nuk e bëjmë shumë të qullit, asë të pishit bashkë me gjelin në furrë të sobës. Tani dhe fillojmë do bëjmë mbushjen e barkut të gjelit të detit me përsheshin dhe të kapim me kunja. E kemi përgatitur më përpara një pjesë të kulaçit për të bërë përshesh, nuk e kemi lënë shumë të njom. Tani mbushim barkun e gjelit të detit. Tani marim dhe e kapim me kunja. Në këtë mënyrë, vazhdojmë e mbyllim të gjithë barkun e gjelit të detit dhe e fusim në furrë. Tani e kemi përfunduar së kapuri me kunja gjelin e detit, i hedhim nga pak gjalp të tretur. Tani e marrim dhe e fusim në furrë dhe e pjekim temperaturën 325 gradë për rreth 3 orë gjysmë 4 orë, duke e kthyer her pas here nga të dy anët. Kemi grir çepën e pshesit, kemi hedhur edhe pak gjalp, edhe i kaurdisim let let derisa të marrin atë ngjyrën e artë. Në gjysmën të kaurdisjes të çepës do hedhim edhe mëlçit edhe plancin e gjelit të detit. Tani që është bërë 50% e çepës, hedhim edhe plancin, mëlçia dhe zemrën e gjelit të detit. Dhe i ka vdisën së bashku. Tani që është ka vdisën një qepa me gjithë mërqinë dhe me plancë dhe me zemër, edhim nga pak plangën e gjenit të detit. I edhim dhe i lejmë të zinë së bashku. Ne kemi pikur, e kemi hequr nga tepsia, kemi marrë lengu dhe në tepsia që kemi pikur gjelin, e edhim bukët të cilat i fejka më kushara. Tani që mërqijat me qepën nga zjerë, i edhim edhe pak dhjozëm ose në jazëm. E lem sa të marrë një valë. Tani të gjithë masën e lengut me gjithë mëlçijat do e hedhim nga sipër. Te kulaçi që e kemi thërmuar dhe kemi dhënë një faqe në furrë.
kemi hedhur të gjithë lëngun, nuk ka nevojë për të futur në furr, sepse e ka pirë tamam. Masa ishte shumë e mirë, lëngu dhe pshishi ishin njësoj. Tani të gjithë pshishin dhe servirën pjatancë, do vemi dhe gjelin në mes. E kemi serviru në pjatancë, gjelin e detit, me pshishin, me kulaç, gruri. Kjo ishte menuja jo për këtë krishtlindje. Ju urojmë të gjithëve gëzuar krishtlindje të mbara dhe ju bëftë mirë.